Bangers Petroleum dhe Junior Achievement Albania organizua në Fier, kampin rajonal të inovacionit me 10 ra të rinj, 30 student të moshës 16 dhe 17 vjeç, përfaqësues të 30 shkollave të mesme të Fierit, Patosit, Roskovicit, Kuçovës, Ballçit, Lushnjës, Vlorës dhe Beratit, morën pjesë në këtë kamp. Nxënësit e Junior Achievement, të grupuar në 6 ekipe, zhvilluan një sfidë biznesi, me tematikë sociale shpallur nga Bangers Petroleum. Fillimisht grupi prej 60 personash, 30 nxënës dhe 30 mësues, vizitoi fushën e Patos Marinzës, ku informuan mbi teknologjitë të aplikuara nga Bankers në shpimin dhe prodhimin e naftës, teknikat më të fundit moderne të përdorura dhe investimet e realizuara për të zhvilluar fushën dhe përmirësuar mjedisin. Presidenti i Bankers Petroleum David French tha se mbështetja e arsimit është një nga themelët e përpjekjeve të kompanisë për të qenë fshinjë të mirë për komunitetin e saj. Ai konfirmoi se Bankers vazhdon të kërkojë mundësi si Junior Achievement për të bashkuar përpjekjet me qeverinë dhe agjencitë në mbështetje të arsimit. Ne besojmë se këto mendje të reja do të hapin në rrugën për një të ardhme të ndritur këtu në Shqipëri. Përfshirja ime me Junior Achievement shënon mbi 20 vjet. Unë pres që shumë më tepër të vinë. 6 ekipet që konkuruan punuan intensivisht në një ditë, në ndrejtimin dhe këshillimin e mentorëve të biznesit, për të kuptuar sfidën dhe për të ofruar më pas zgjidhje të qëndrueshme që janë të nxitura nga teknologjitë, të reja, të qëndrueshme dhe efikase. Fitues u shpall grupi Developers, i cili propozoi ndërtimin e një implanti modern për përpunimin e ujërave teknologjike.